Jemi rikthyer në studio me mysafirin e radhës, Nureddin Ibishin, një si çështjeve të sigurisë. Mirëmbrëma dhe mirë se vjen zoti Ibishi. Mirëmbrëma. Dua të flasim në fillim për vendimin e qeverisë së Kosovës që pronat e Radoj Qiqit do t'i kalojmë për shfrytëzim policisë së Kosovës. Si e keni parë këtë vendim të sotëm të ekzekutivit kosovar? Po ta shpritet një uzim administrativ për gjendimin e qeverisë që ai të harmonizohet me ligjin, me qëllim që kjo të jetë e lishme dhe mos ketë në qështje kontestuese edhe kësaj. Tash prona është një gjësisht të flasim për vilën. E Milan Radoj Qiqit. Opus Liseni të imunit është një pozit strategjike dhe si pa gjitha gjasa i destinuat i socionit sektorit siguris. Tash sa është të qëllush, mund të konkludojnë nga se është një vendim e qeveris, po më dojnë që është një drejt ligjore për një person i cili pra ka qenë antar i krimit të organizuar dhe kjo pasuri ka ardhë si donë me kështë përdorim edhe si qytetar për një kusisht të pjesë e krimit të organizuar, por veçantimi më njështë e 4 shtatorë ishte në kryet e grupit terrorist edhe me këtë pra vendim justifikohet e drejta që kjo agencioni për pra posedimin, gjësisht rrujtjen edhe ndarjen e pasurin se kërësruar të ndaj izucionu gjësisht persona, apo të mërë një vendim të caktuar lidhën me këto prona për cilat, sikur që është rasti konkreti Radoj Qiqit. A është kë objekt, pra vila e Milan Radoj Qiqit, objekt i favor shumë a ka opozit të duhur që aty të vendoset policia e Kosovës në aspektin profesional, si e komentuar? Po, policia Kosovës i ka pozat e veta aty ofër. Mendoj që kjo pozit akoma është ma e mirë. Objekti nuk është ndërtuve për qështje dëfrimin ka aji, po është ndërtuve mund nga aspekti një baze mjaft strategjike ku gjitha edhe qasjet pra në te mësia dhënë për tërheqja apo për ofrim objektit, është jashtë zakonishtit e kamufluar të mashtu, më ndihë edhe vetë, sa këmë punjë me po arkitektura e kësaj është ashtu e përshtatur, jo për vilë, them, për shtëpi familjarë e diska mu, për qështje të veprimit dhënë destruktiv, gjësisht fara a i ka punua gjithë kohën sa ishte në Kosovë, për me ngritë struktura ekstremiste, pra edhe në këtë rast edhe si antari, apo në krytë grupi terrorist të 24 shtatorit. Pra, thone që të kryesht nërtimi i kësaj në këtë mënyrë, shkon në favor të shfrytëzimit nga institucionet e sigurisë të Republikës Kosovës? Mendoj që ajo i përshtatet, në disa modifikime kësaj. E di që kam pas debate lidur me këtë, se mu ajo pronë të shfrytëzohet për policinë e Kosovës, mi përmendoj që nevoja është edhe drejta normal, duke pas parasysh që kjo është një bazë ligjore më përshka këtë veprimi ti anti-ligjor gjestirës edhe të antarë gjestirë kryet një grupi terrorist. Po dhe pikresh këtë duat t'ju pyes, qëfar dhe të kjo për imazhin e policisë të Kosovës që ta shfrytëzoj një objekt të tilë të një terroristi që ka marë përgjësin për sulmin terrorist të 24 shtatorit në banjë së do të Ibishi? Po së them që mënyrë autoritare policia ka marrë këtë drejt, asa ju ka ofruar. Po arse shtë vishmeris, po në aspektin e imazhit. Po, tash mund të ketë, dhe në pikpamje të ndryshme lidhën me kërë, pse bashkë mu bazar e dëshishtë, po mendoj që pozita e vetë, dhe në objektit, ku është ajo vetë e lokalizuar, pra, afer lisenit, por edhe kuptim të mundësisë shfrytëzimit për kapacitetet policisë i bazë policore, mendoj që ajo i plëson konditat, e të është komitet ka mësien për i më të ndryshmeve, pro edhe kontra asaj, por mendoj që unë e përkraj këtë ide, pa më pasysh, ajo njërë të lesmi është konfiskuar ajo pasurit, ajo ka bonë si antari në grupit të krimit të organizuar, si në krye të grupit terrorist, edhe baza ligjore, mendoj që
akoma ka të për të diskutuar lidhur me miratimin e udhëzimit administrativ që në formë justifikon këtë veprim. Dhe kur jemi tek liçeni Ujmani, ditëve të fundit, konkretisht të dielën e kaluar ka pasur një shpërthim, një hedhje të bombës apo granatës, a do të ndikoj kjo që kur të vendoset policia të ketë parandeleme dhe të këtyre rasteve, zotë i Bishri? Po mendoj, e kom cikë disa herë se kjo do të jetë në vazhdimësi tendencë e Serbisë për të destabilizuar veriun e Kosovës forma të reja, tash ata po përdorin edhe tritë, pasi ekstremistët e vjetër nuk i kanë mund sistem, edhe kjo shpejti do zbulohet autori i këti akti, por policia normal do të ndërmerë masa proaktive gjithësisht të mbuloj terenin, dërso Ujmoni, si kur gjithë liçej tjera, se mos kjo është akumulimi maj madhë me kapaciteti për ujtë pishëm, për Mitrovicin, për Mitrovicës, Vushtres, Prishtinës, Fushkosos, Obilicit edhe vendet tjera, plus edhe për industri, për tofin e sistemi të termocentralit Kosovës. Mendoj që shfrytëzimi nga qytetarët është plusisht e lishme, nga se mundësot lëvizja e lirë, shfrytëzimi, qoftë për notim aty, për peshkim, apo edhe për piknik. Dhe kësullin pikrisht kështë ardhur pas ky liçej, ishte këtyr në një atraksion turistik, zëtë i Bishi? Po, nëma kjo pas një kohët gjatë, më përshkak të veprimit apo mështrije sovranitetit nga institucionet, ka pas munges, me gjithonë e mboj men mirë atë liçej më herët, ku që zojnë nga gjithë ata pasionant, qoftë notarët, qoftë peshkatarët, se është shumë i begatëshëm me peshk, edhe është një qeni maj madhë akumuluës në Republikën e Kosovës, plus të anë shqyzot edhe për energji, ka dhe dy turbina në pjesën e poshtë me tasaj që është kodet të sistemit të vëndë të energjisë pra të Kosovës, pra për furnizimin me energji elektrike, edhe kjo e bën një kapacitet që realisht nuk do të shuar pen këtë në kuptim që përveç nevojave që fare i kemi imediate për ujtë pishëm, për nevoja të industris, për prodhim të energjis, por edhe për shfrytëzim nga qytetarët. Po, dhe duhet ndalim pikrisht të sulmet që janë paralajmëruar se mund të ndodhin nga grupet e caktuara që po stërvitin si pas institucionet të Kosovë të sigurisë, por edhe nga zyrtarët, qeveritarët që paralajmërojnë se mund të ketë veprimit e tila nga grupet e caktuara që po stërvitin andej kufirit, a mund të ketë veprimit e tila? Po, edhe një kohës fundit është, e kishte një vizit Ministri i Mbrojtjes Gashis me Shqipën Shtatë Madrisë Mojsilovish, bazave ushtarake që janë në zonën e sigurisë apo në zonën e kufirit Kosovës, ku janë ato përqëndruma, kjo të regon një presion të vazhdueshëm të autoriteteve sërbe për të qenë prezent aty, por në veçanti është qështja e grupeve paramilitare që radojshi që akoma i ka në kontrol, a nuk do të ketë guxim as njerë të hymë më, se ka pësua njëherë, por tendencat për të bë atë luftën hibride që Vushishi do të zbatoj për herë, duke tentua, duke fut paramilitarët me qëllim të krimit një situatë të rejtë fara e pretendojnë, kjo tendencë ka qenë ndikon para majt, ishte ajo lidhja Radojshish, Gjurish, krye ideatori fam keq Aleksandr Bulin, zanës për ministri, mje po u penguën nga vetë Vučićit, duke thënë se nuk është koha tani të bëhet një veprimi tillë, dërsa, kjo është një mundësi që mund të bëhet eventualisht, pra një rezik, me gjithë se na kemë kapacitet bosme të i përgjigjëm, si ku që ndodhi rasti i parë me 24 shtatorit. Mje po, përqëndrimi forcave pra ushtarake, forcave armatosura, njësive speciali e këto në kufi, ato janë betë përsa demonstruar kinëse pranin apo për konsum të brendshëm në Serbi, kinëse po interesohen për Sërbët e Kosovës nësë për verion, dërsa ata nuk të morën asë njerë guzim të bëjnë një sonit të tilë, nga se të din pasojat.
Po, duha ndalim tani të një çështje krejt tjetër, zoti Bishi, ka qenë aktuale, vazhdon të jetë akoma aktuale rasti i paton Hajrizit. Serbia thotë se ka vrarë, Kosova nuk i beson asaj nga se s'ka asnjë informat zyrtare për këtë azi me këtë rast. A është kriminale apo hero, siç po vlerësohet në dy tabore të ndryshme, paton Hajrizi si vlerësoni? Tash duhet të futem në atë nga se ai vetë dosje e ti flet për një veprim kriminal, dhe si është vazhdueshëm, a është i dënuar për atë, përveç asaj, ai pra në mënyrë të kundërlishme, pra është arratisur nga burgjet apo institucionet korrektuese të Kosovës, edhe është tepër tash flasëm në atë se është heroizm, apo është hero, apo është një kriminal. Kur ti sot i ka bënë thirrje qytetarëve që të mos lartësojnë figurën e tij, mos ta quajnë hero, nga se hero është Afrim Bunjaku. Po atë lartësohet një figurë e tillë nga se bihet veprat e tjera dhe fatkesir nga një herë edhe publiku si ofrohet realiteti se çfarë vepra ka bë, on përveç asaj vrasat i ushtarit rus si i mitur, mi po çka veprimet e tij të mëvonshme, pra vrasjen e pra një argjentari, plagos një polizve, mandej shumë vepra tjera që duhet të listohen me qëllim që të krijohet një portret i vërtet kriminogjeni i të njëjtit. Unë pa hyrë në detaje. A do të mund, a do të ishte më mirë që të shmangëshin këto cilësime edhe nga zyrtarë qeveritarë, apo jo, kemi parë edhe deklarimin e zonës kriminalistë Islimi? Edhe politikajt më marrin një rol të pa qenë, në kuptim të asaj, fort po fokusohen sigur si përplasja, zotis Feshja me te, totalisht e pa nevojshme. Pra, ka të bëjnë një person që është arratisu nga burgu, do të procesohet në aspektin e pra, flet kërkimit, që është një vetë qëndror apo ndërkomtar, nga se për këtë po kritikohemi, e mos mire me qasje të debateve, apo tem përplasjeve, si kushtë që ishte rasti ma heshe me këtë, apo atë politikan, kushtë ka guzim të cilësoj kështu, apo ashtu. Mendoj që ne du të bazohemi në ato për cilën aj konkretisht ngarkohet, edhe për cilën, së të shkim rastin e fundit, të një prej të ratisure që u zot, u i kanë metaj. Pra, metaj, edhe ne nuk guzojmë personat të cilësojmë heroj. Ata kanë bo vepra të rënda penale, për cilat ngarkohen, edhe mendoj që drejtësia do të bëjë atë institucionet, pra edhe policia, edhe gjysori, më pak të miret politika, edhe debatet të ndryshme, pas fare po zhvillohen në kuptim të përkrajës njënës një cilësimi apo cilësimi tjetër. Dhe si, mendoni, si ka vepruar shteti i Kosovës, drejt apo jo kur një qytetar i Republikës Kosovës vritet në një shtet tjetër në këtë rast në Serbi? Patkesisht, institucionet e Kosovës kanë qenë shumë brishta, edhe vazhdojnë të jenë brishta në krim, nga fillimi që nuk ka filluar në aspektin profesional të qasja në shumë institucione në këta edhe sistemin korektuese, edhe pse kemi zhvillua, nuk mund të mohot edhe ajo, por ka pas ngecje, tash nuk duhet t'i qua spekulime, apo një form tjetër ajo, që pare realisht, pra në këtë rast, paton Hajrizi ka kalue pej momentit vrasjes ushtarit rus, si mitur, është trajtuar në mënyrën e duhur, pse erdhën mundësia në këtë, apo në atë form, nga se duhet jashtëzakonisht mirë strikte të përdoren ato sistemet, si të mos kur ka të bëjmë institucionet korektuese, kur qëllimi përfundimtar është rehabilitimi i tyre, pra qofsi si kryes vepra penale, të rënda apo të leta, edhe këthimi i tyre, gjithsesht reintegrimi i tyre në shoqëri. Mendoj që në këtë aspekt kemi dështuar shumë, por edhe në proceset fare kemi rreth arratisjes, jo të ti, por shumë të tjerëve, nga se ata po gjenë mundësi të ikun nga pra institucionet korektuese të Kosovës, edhe ndërkohë të kryjnë krime, sikur që ka qenë rasti i Bet Fatonit. Po dhe shërbimi, po. Këtë formë, këtu është edhe dështimi, nuk ka nevoj ne të humbim ko, duke politikisht duke debatuar për diken. Ato duke të kryjnë, pra detyra është e policisë, e sistemit të drejtësisë, që më njëherë të reagon, personit kërkohet,
nga se ne po akuzohemi se kinëse për te nuk është se shpall as fletë kërkimi, as nivel qëndror, gjësishtë nivel nacional, po as ndërkomtar. Edhe kjo e rëndonëmati për situatën. Se kur lipët dhënat për një person, për çkaj ngarkohet si i tilë, nëse ngarkohet për vepra, këto e këse. Shumë prej opinionit nuk e njohin dhe vërtetën për fatonin e për diken tjetër. Pa duhet të bëhot një përshkrim real, qëfarë aji ka bëhot veprat, aja po të tjerë, me qëllim që të krijohet një figur apo një opinion real për personit saktuar. Shërbimi korrektues është në menaxhim të Ministrisë Drejtësisë. Zoti Ibishi ka pasur një deklaratë pikërisht nga ministrja e këtij dikasteri, Albina Agjiu, se Serbia ka gjesht në organizimin e rratisjeve nga buxhetet e Kosovës. A mund të ketë diçka të tillë apo ishte më shumë një deklaratë politike për të larguar përgjegjësinë apo jo? Ajo është më keq. Ne duhet të kryejmë detyrën e tonë. Çka ka të bëjë Serbia me brenda? Ajo fakt që ajo përdorë sistemin më destruktive me qëllim që të ndikoj, nuk është dhe pa ndikim. Mi po, ajo është shimi joni pëse do dhe rast në fatonit, e metajt, e ati, i kemë sa të aratisën nga burqet. Besoni se mund të ketë organizimit të tila nga shtetit sërbë që të aratisën të burgosërit nga burqet e Kosovës? Pa ta bojnë gjithë shka. Aten nga Serbia nuk të pritur asgjë. Edhe një fortmi ndikimi, mundësin e ndikimi tyre, por me ndoj për te asaj, ne nuk do të mireme me Serbinë ndikimin e asaj, por na do të krymë detyrat e shtëpisë tonë. Serbia është një shtetë fëqinë, Serbia nuk do të ketë implikime, që fa ne kemë dhënë rastin me shumë, edhe marveshi, edhe tash me këto qëndrime, se kinë se Serbia po na shfutur mbrenda, edhe na bënë destruksion sistem. I kreshë për këtë deklaratë është intervistuar për dy ditë më radhë nga Prokuroria Speciale Kosovës. Ta është qështja prokurisë të viderit e konstatimi që si është akalleminte pra të një vepre penale që si është për deklaratë të saj, apo jo, me që si unë them, nuk dhëtë një të miremi me atë se, po nërma që mire institucionet të relevante, inteligenca, mire të policia, mire të institucionet e korektuese që janë profesionali në qasi, po janë dhe politika. Deklaratat të tila, mendoj që nuk bëjnë do një pesh caktuar, po ndoshta betëm shpallosin dopsin tonë. Ta që ka dështuar sistemi në Kosovë për këtë rast, kur do të duhet të merë të përgjësi, zote Ibishi, për arratisjen, zote Hajrizi dhe të tjerve nga buxhet e Kosovës? A dhe si, më kujtohet rasti vjedhjes dhomën e dëshmive. Një shpjetje famoze të këni, nga njëhera kjo të tërshme. Task forca. A dhe qëka është task forca? Task forca që është me kamufluhe një rast. Unë më kujtohet, isha të herë si shërbim presion komisionin për siguri. A dhe sani kur ma kam përmen task forcen, këto është qëllimi mësë me zbuluhe. Në kërë është të qëllimi me zbuluhe. Pytë nësët, qëka ka ndodhë me rastin e vjedhjes asë njësë është kompetent. Ne kemë institucionet... Asë njërë nuk është zbardhur kërës. Ne kemë institucionet funksionale tonat. Na shpikëm pra me këto forma... Krimit e trupave të ndryshëm. Fatë lutëm. Hajë kërkërë njësat pëtë një ndash policinë e Kosovës. Jo, task forca. Task forca nuk e së tënë, mo. Ne i bojmë ato me qëllim që me shef krimin. Kjo e turp. A vëllon. Po më dhej... Më kujtohet atë ditë kërë ka arë në komisionit për sigur isha kryetari komisionit edhe këmë ditë fortë mirë që këto është loje keqë. Loje mësë më zbulu rasti edhe që kam betë atë ditë. Pjesën ma ndishme të policitë, vjëdhen votë, kush është përgjegjë për atë? Kush është lënda? Kush është përgjegjë për... Po më dhe kush është barë si lëndës? As kush? Edhe këto me task forca, me kreatura që na i bin nga njëherë, na i mësikur vend i eksperimenteve. Apo asërë dhe rastet e tjera, vjede aret, po ashtë të zote i bishë? Peje, andeje, këndeje, dhe asë një asë të zbuluhe. Që vërtëton që nuk është ashtë të si që dhe proklamohet, policia e Kosovës, zote i bishë? Po, ndë gjë, politika dikton që policia të bjen prej asaj. Nga se ku thot task force. Po kjo turpi ma i madhë, qëfar task force? Apo ndikon politika në të rrasë dhe ministri sveshla të policia, zotë kemë... Kemë policinë hetuse, kemë prokurorinë, kemë gjyshtinë, qëka do të task force? A vëdonë,
Kjo është me ikë përgjësis. A keni vrejtër së ka gësht politik edhe tek Ministrit Suesla ndaj policisë të Kosovës, apo jo? Po, s'kisha me thonë, ta shumë me qësu individualisht, do të sfeqe për më punë të mirë, në veri, edhe është për Zolja Vdatë, me vetë prezencën e ti, me mëndoj që pak politikë e shtërës për me disa involvime kështo, është e kësha kritiku pak, por mëndoj që aji po të regon një guzimë një përkushtim që situatën beri ta vë nën kontrol edhe me një siguri të nivellit të tukur. Do të vishë të falëndrej shumë për këtë shmerin që ti e shpjes e mision. Falëndrej shumë.